dhe fasi e këndshme, shërbim cilësor në salonin e ondulimit dhe zbukurimit Frizer YMERI. Stafi kompletuar dhe I trajnuar në mënyrë profesionale, ofron shërbime kualitative përmes manikyrit dhe pedikyrit, që fytyra dhe pamja juaj të jetë sa më e pastër dhe elegante. Ne përveç kujdesit për pamjen tuaj, ofrojmë edhe këshilla mjaft me rëndësi për klientët. Antarët e salonit të ondulimit dhe zbukurimit të çmimet janë më të arsyeshme. Për shkak të fluksit të madh të maturantëve, apelojmë te klientët tanë të nderuar që t'i bëjnë rezervimet. Në gjë e tillë na lehtëson ofrimin e shërbimeve sa më kualitative. Mund të na gjeni lehtë, sepse ndodhemi në qendër të qytetit në rrugën Shaib Spahiu ose përmes numrave të telefonit. Ne kujdesemi për pamjen tuaj. Frizer YMERI.